Levencia ka shënuar një fitore të vlefshme në këtë Giro duke mposhtur Trepçën me rezultat 2-1. Edhe pse skuadra nga Kaçaniku është dënuar të zhvilloj dy ndeshje pa praninë e shikuesve për shkak të sulmit fizik ndaj gjyqtarit javën e kaluar, kjo nuk i kishte ndalur adhuruesit e kësaj skuadre që të mblidheshin pranë stadiumit ku e kishte një pamje fantastike të fushës. Ndërkohë Mitrovicasit që hynë në këtë takim pas fitores ndaj Hysit me rezultat 3-0 nuk arritën që ta gjejnë ritmin e tyre të lojës duke qenë gjatë tërë kohës ekipi më i dobët në fushë. Vendasit qysh prej fillimit zhvilluan një futbol atakues dhe rezikuan për herë të parë në minutën 10. Ndërkohë mungesën e cilësisë në gjykim apo referim e tregon edhe ky rast kur gjyqtari anësor e ngrit flamurin për të ndalur këtë aksion të pastër të Trepçës. Në anën tjetër Lepenci shënon më një herë pas këtij aksioni me golin e Gjevdet Shabanit. Kjo edhe njëherë dëshmon se Federata e Futbollit të Kosovës duhet të bëjë gjithçka në fuqinë e vet për të shtuar cilësinë, sidomos tek gjyqtarët anësor. Rastin e vetëm për mysafirët në pjesën e parë shënuan në minutën e 23 me këtë goditje nga distanca. Vendasit ndërkohë rizikuan edhe disa herë në përfundim të pjesës së parë, mirë po pa arritur të ndryshojnë rezultatin. Vetëm 2 minuta pas fillimit të pjesës së dytë, Florim Berisha e konkretizon këtë aksion të bukur për ta shënuar golin e dytë për Lepencin. Një tjetër aksion i bukur këtë herë nga lojtarët e Trepçës u konkretizua nga kapiteni i mysafirëve Elvis Osmani në minutën e 62 për rezultatin 2-1. Edhe përkundër përpjekjeve në çastet e fundit për ta nxjerrë një pikë nga ky takim, skuadra e Fidaim Haxhiu u desh të pajtohej me humbje. Mendoj se ka qenë një lojë mjaft e mirë, jemi angazhuar maksimalisht kur e dim se si kemi pas mungesën e fikçave, se për ne është një mungesë shumë e madhe. Unë mendoj që kemi arritur një fitore mjaft të madhe, se kemi ditë se kjo do të është ndoshta edhe fitoria e parë, ka qenë deri tash të ndeshje sa e ka luajë Lepencë se vendas dhe kemi pas pak edhe një presion ndaj kësaj që ta arrijmë sa më shpejt fitoren e parë. Ne arritëm me plot mërici pjesën e parë dhe pjesën e dytë kemi luajt mjaft mirë. Kemi pas raste që të qenuim më tepër, por një gabim i vogël e pranuam atë golin që na i zvogloi rezultatin në 2-1 dhe pak ajo ngarkesa lojtarëve për të arritur fitoren e parë, po mendoj që prapë se prapë ne kemi fituar me merit. Sa i përket lojës, më thënë për lojë, kisha pojtë Moskvaj, sa i përket lojës, këtë nuk ka posë lojë. Më dhe vërdet ka qenë skandalës, në deri tash, lojë a dhejtë, so kjo në kurve referta si këna përmen, edhe se në kanë dëndu shumë herë, këse jeri nuk, besë nuk mundu me ka përsi përmi këto, po më dhejme në djemë këto që kam përjetu sët, kjo është diçka skandalozë, shumë për ti lum kur 14 vjetë lum për shembull në normal lu futbollin në lu hoptos në lu fair korrekte kumprit kur lu kur lum kur 14 vjetë kur lejtor të mi fol zotit se ka thënë kush komë kur lejtor kur referi nuk ndeshkon as karton as nuk i mbron lejtor nuk kam mundësi hop ma fitum do më mundësi është miru lejtor miru futbollin tonë Kosovës kësi refesh ne nuk navin do më thon për po po ankona do më thon kësi refesh nuk navin zoja refer i kom lu duaj kom thon do më kom ja patëror se kjo gjë nuk navin neve si çonë ne kena pos zi sa faulla në 6 mes nuk kanë pas nevojë as me hyrë, lejtarët thonë boksa, han bryla, han bin për toke, as faulla, as kurrë. Do të thonë kjo është diçka skandaloze.